Jam këtu në shëtitoren që nuk e kisha parë përballë Millenniumit, me pandin e Millenniumit. E diti që unë s'ta di mi emrin, gjithmonë dhe pandi Millenniumit. Si e kemi emrin? Lakmani. Lakmani, është pandi Lakmani, unë e kam shtuar pandi Millenniumit. Një jetë kam, që unë po gradet shtohen, e në Tushemi shtohen hotelet, restorantet, dhe unë vetëm të Millenniumit vi. Zakonisht mua këshumë një në gjithë pandi Millenniumit. Pandi Millenniumit. Po, të ka... Ose i Tushemishtit. Ose i Tushemishtit, s'ka gjë. Tani, ti ke dhënë emër Tushemishtit me këtë në që bërë. Një inisiativ private e jashtë zakonshme. E po, unë jam nga të parët. Kam, nga të parët apo i pari? I pari, mund të temi. Jo vetëm këtu. Edhe në qytetë, në basë 97-ës, ju vetini që u shkatërua gjithë shka. Edhe mendova që kjo mund të ishte turizmi, do me të ne e kuptova që këtu kishte perspektivë. Ti me qëfar e marë për para, pande? Në kam qëtë mësues. Mësues ke qenë? Po. A, sa mirë. Mësues i gjuhës ruse. Mësues i gjuhës ruse? E ke arruar rusishtën apo e banë më? Po, jo, jo shumë mirë. Nuk di shumë, mi tani se edhe jam shkëputu, duhet kontakt që... Kur të vinë rusë këtu, kur të vinë, se tani s'pa do më ndja vinë. Flet, kuptoash? Po, tjetër. Jo vetëm me rusët, po edhe me këta... Me këta popujt e tjerë slavë, që gjua... I kupton. Me rëshvesh, po. Kështu që nga mësu se gjuhës ruse, e peqë rusisht jasë duhej më mbas 90-ës dhe the... Duhet të hyrë rruga e turizmit. Turizmit. Por një rrugë e vështirë, tani po dëgjoj një zhurmë, po bënë një hotel tjetër ti? Jo, këtu është një investim shumë i madh i qeverisë shqiptare. Kjo atje, kjo... A, është rruga atje. Duke u bërë rruga e re, do bëhet një unaz. Që do t'i vijane në banë. Jo vetëm shati, po do kapi kodra, e do marë zhvillim gjithë zona. Ishte kjo pjesa këtu e fshatë, do mënë pjesa këtu... Kjo të litim, deri në Drilon, do e shëtitore. Do me thënë, basi ti bëre që bëre për fatin, tani fati erdi dhe të takoj. Si? Me shëtitoren, me këtë shëtitoren, si, në liqen. Shë këtë e bërë qeveria të gjitha. Tani të ka arë fati për balë, tani. Për fatin, me fati në fillim, kështu që fati... Kështu që, po punove për fatin, si që ka bërë pandi Millenniumit, do të vi fatin një ditë në derë, si që ka ardhur kjo shëtitoria, ma do më ndja është plotë, gjënë, bas ditë e me. Kjo, për weekend dhe kur ka levizje njëzish, këtu, që të thëmë, ja, shikoj edhe tani po vinë. Gjithë ditën vetëm lëvizin njerëz. Vetëm po lëvizin, po aty këtu vin, pastaj ndalojnë apo vetëm lëvizin? Si ta ken? Si ta ken? Njerëzit të kënaqen. Jo, un pash që këti është plot me turist tani. Nga ishin? Po, turistë këta janë gjerman, po me turistë un punoj shumë tani. Kemi filluar me shumë grupe, un punoj gati me 10-15 agjenci. Edhe në mund të jenë 2-3 në një ditë, mund të jetë një në një ditë, po ditë që të mos ketë turistë. Nuk kam. Kështu që tani andaj do mësuar ti. Jo, ke bërë shumë mirë. Bëm dietë? Pse edhe kur punon në turizëm duhet të bësh dietë, domethënë? Po punoj tani, unë nuk kam ndonjë fizike që. Po ndërkohë pash diçka, që ti e kishe plot me njerëz që punonin, domethënë nuk ke problem për fuqi punëtore? Ka mangësi shumë për fuqi punëtore, po sidomos për profesionist. Profesionistët mungojnë. Jemi të tyruar të t'i marim nga rrugë, apo dheri sa mësojnë, dheri sa bëhen, në shumë. Njërës që janë profesionit nuk ka. Êshtë e vështirë. Po, ven ku? Ku ven, pande? Po, ven, iki një ashtë. Kisa me madhe, iki një ashtë. Të kërkojnë rogë, rritje rogë e parës të atikin? Jo. Jo. Nuk kërkojnë rritje rogë. Nuk. Po, mirë, ne i paguajnë, si pas, ata e shikojnë, edhe si pas punës, e kuptojnë. Shumë në periud tani, trajtojnë ndryshe. Pa. Kur ka punë. Në periud në dimi normale që do trajtojnë. Ndryshe. Gjithsesi e gjenë një mënyrë e ikjen. Po prap, unë pash që në tryezën e atyre turistëve nuk mungon të asin nga gjyra që kam ngrënë gjithmonë këtu. Do të gjitha ja gatuan. Hoteli është prap, ti e ke shtuar, nga një e ke bërë dy, do me thënë, sa do të ankohesh ti që s'ka profesionist, ti po shtohesh? Apo jo? Unë me kapacitete jam në regullë. Po, duhet njërës, dretë me thënë, duhet shërbimi, është lepër të dëshiruar. Mund të ishte edhe më i mirë. Mendon ndonjëherë të punosh me tuaj apo e ke qefin me këtë vendaset? Jo, punon me tuaj punoj. Në punë po them, të punoj, punon me tuaj? Po, punojnë tuaj. Po, të punojnë tuaj. Ja. Nuk e them dot. Sa thua dot? S'di ta bëj ai kulaçin e Pogradecit. Lëre më Koranin. Se s'di ta bëj.
është një pogradecar, ai që di, ja dhe korçar, po jo më shumë. Ti vetë nga je? Unë jam vetushemishti, vetushemishti. Kam lindur këtu, jo një qytet. Ke lindur këtu? Dhe nuk ike kur që këtu, po përkundrazi na bërë ne të gjithë të vim këtu. Mirë, për atë që kam bërë, do më thëmë, edhe unë jam pak ndje e mirë, do më thëmë. Të përgëzojnë të shpesh, se nuk e di, kam përshtypjen që njerëzit në njeri marim për të mirë qënë ata që bëjnë gjërat jashtë zakonshme. Më shumë përgëzojnë të huaj të sa familjarët. Vërtet, o? Po pse, nuk thonë familjarët të pandi ti ke bërë një të shudi? Jo. Dhe ty në ke bërë, më thonë. Po mirë familjarët është puna juaj, po këta ministra, kryeministra, a e kuptojnë që fare ke dhënë të zonës? Në përgjithësi më thonë vlerësuar. Të vlerësojnë. Të kanë dhënë të shmime. Emra në goj, po... Po zërë, nuk ka problemo, nuk kam... Apo mos do thosh Berisha, që s'do të asëm në goj. Jo, Berisha nuk frekuenton, vetëm Berisha nuk frekuenton. A, nuk ka qenë asnjëherë këtu? Jo, ka qenë kështu për drek, po jo të vitë fleret e kështu, ja. Nuk ka fjetur asnjëherë, Berisha. Se të tjerët, po për jashtim për një. Të kanë qenë të gjithë. Ka qenë Fatostano këtu? Ka qenë. Ka fjetur? Jo, për të fjetur. Jo, e pra, Astano. Dreka. Dreka. Meta? Po. Ka fjetur, me thënë e ka pëlqyër këtë vënd dhe me siguri, basi dhe flenë të urojnë më shumë që qa vëndi ke i qetur ta. Besoj se po. Po, Edi Rama? Edhe Edi ka fjetur. Edhe Edi ka fjetur. Në vëndë të gjithë kryeministrat e këti vëndi kanë fjetur. Kanë dënjur, kanë ardhur, të kanë parë që farë ke bërë, po kush nga këta të ka vlerësuar më shumë? Apo s'ke, s'bën dalim, di se s'do të nga trojsh. U mua më duke se Edi Rama më ka. Edi Rama më shumë. Pse? Ka fjalë më shumë ai? Kam pa jo, pak fjalë, po e kuptoj që me sjelljet e tij e kam kuptuar që ai e vlerëson shumë në punën dhe do që patjetër ne të përmirësohemi në infrastrukturë sidomos, i ka qenë gjërat e bukura shumë. Prandaj ka bërë edhe këtë përpara, dhe me thonë të drejtën është edhe ato urat e tjera. Urat atje. Që po bën tani? Do me thënë, aji kur ka qenë në një prej erve që ka qenë këtu, ka thënë këtu për para do bëjmë një urë të tjilë? Si, si ka qenë? Jo, ka thënë, po aji ka thënë që këtu është një vend shumë i bukur dhe është të dhurat e Zotit. Kështu që të bëjnë në gjë dhe një riu tani? Ta shi, ne kemi në dorë për timin e bajtë. Po vijin ti dhe mbaron projekti këtu. Që projekti këta ka këtu? Projekt një prallë. Prallë? Prallë e vërtet. Se janë investuar 15 milion euro, edhe fillon shëtitoria, që kru? Shëtitorje nuk po flasim për këtë në ujë, shëtitorje në tjetër. Kjo është një pjesë e shëtitorës. Po. Shëtitorja fillon që ku ndajt me rrugën e Tokanës, se mbaron deri në Dridon. A do e shëtitorje gjitha? Në Dridon ishtë në përfundim, nëse do inaugurohet tani. Lungo Lago, do me thënë, edhe këtej. Tani një gjë nuk kuptojë, unë varka pse s'ka këtu, varka pse s'ka, se s'përdorën si mole, pse varka s'vim. Kjo është e mit. është e mit? Po pras, duhet të ishte plot. Me varka, me anjet vogla turistike, se ma do më ndjali qeni është në regull, i përbalon këto. Mirë është që të mere dikush me këtë punë, këpërën, se ne nuk mund të mere me të tëra, këpërën që të... Se ju do mere dhe me kulacin, dhe me qaqaf të pasër të mileniumit, dhe me aromën e jashtë zakonshme, të një vëndi i cili nuk ka të dytë, kur vjen këtu edhe ushqen, u ku i ke ato patati, s'po i shofë, që vi madhë kur i ushqeja këtu me gocën? U lodhën dje. E kam pushim sot. E kam pushim sot. E kam pushim patat sot. Do vi prap një ditë. Ja ku janë, ja ku janë, ja ku janë. E kuptuan që erda. Do t'javim për të ngrënë. Mos hajro, regjistrohu tek Rutina Xhunga Dretare Televizion edhe dhuroja vetes, jepja vetes një mundësi. Një dhurat për të ardhur të mileniumi, se tani unë bëjë këshu gjithmonë ftesa e atë mileniumi shko atje, por më thonë gjithmonë, në thuj pak qmimet, sa kushton një natë të mileniumi të flesh? Një natë, një dhomë për 2 vete kushton 5.000 lek. 5.000 lek, pa. Dhe ne nuk i ndryshojmë qmimet, se janë të njëtit klientë, na vjen zorë kjo të auritim në verë. Në verë, është e njëta. Dërsa ajo dreka pasaj me koran që du të aporësit së shmë për para, ajo është, jo, sigurisht, plus është ajo, nuk ta marrë brënda, por do me thënë, nëse do mund të hash drekën këtu, nëse do ku të duash, por jepja vetës një dhuratë të tilë, një qëndrim të mileniumi, është një prej kënajsive të jashtë zakonshme, që të falë jeta në Shqipëri, mileniumi, i pandit të mileniumit. Falemderit. Falemderit.